Atëherë u majshin do të bimë atë në Beograd, kur do ishim me shku në një konferencë të qëka, po do shkim më vesh në tesha komtare. Edhe një punë sa këtu i komunës të tërë, e caktuar për më shku atje, atë grupin e tjerë dhe atë, a i gjenë të shkrejt teshat, tjerë që të shale, shuke, të ratë, e plisin shkën me bletë ata përsa gjitë. E kur shkën atë një me, e ka pas pak kryt pak si të hudhë pak shtë. Qëtë një, si bjen, qëtë një, tha, unë nërvëzu, tha, vëllohaj, tha, që si përsa gjitë, që i tha, kur s'kun po? Tha, ta një ka vërë, ta kanë fjallin në gjep, në gungë që të nërgungë, thënë, vëllohaj, pja bënë, tha, me zja qazë, a i plaku, që më të lezje, tha, vëllohaj, tha, që si kry kje, që i tha, kur në të gosëm ka një.